también. Aşk biz, kameramı kapatıp görürsün. Hatiler koyuştu yapar.
Ni. Vous pouvez dire que le lion ni. Parce que le lion ne peut pas dire que le lion c'est un type Cali. Drejtën kam marrë në përshtet publiku në mrekullueshëm që gjithët sandëm të sal dhe një duhet të rëgjitit fuqishme për të gjithë pjesë pasit që janë duke. Një përshtes për gjithë zemë. Një kosisht përshtes pronarit e lokalit Ilir Tafili që banit mundon të spektakel dhe producentin Gjelet Halili i që gjithët sandëm të sal. Një kësisht dhe përshëndes dhe prezentuese në këtij spektakli, një prezentuese shumë simpatike, Elona Hasa. Ju falenderoj shumë. Falenderoj. Zoti Ismail Alia. Të dashur muzikë, dëshiroj të ftoj sot të na ngrobë zërin e saj një këngëtare nga Tirana, e cila jo që është vetëm me zonja në këngë, por është edhe shumë simpatike, e cila quhet Elma Halili.
będę. Proszę pan. Schönen Jahrstag auch. Ihr bringt im Sand der Späne Familie der Türe. Schöpfer in der Ehe, in die Kultur. Thank you.
lakurish me dur në gjepa, që po me nëjnë në fund të burit, kara parja, thanë, dur të burit. Ti ka të të, e nuk ti jetë, shko e mërë e të në fetë të të. Edhe njëtë njëmën sociali e pana jopit me cilë një hollë. Vaj si është bëtër njoja, mirë i shkreti fukaroja, dele tërës të shëtër vani të shkronë borë pasi hajë vani, e cim rrugës me kërë për vjetë, a e i marë për për vetë, me disë rrugës, në bus një grupës, thejla kamën rast për dhokës, pejtë e zëtë me thy dhe kry, se sërë ma asë kësh për ty. Shteti thëtë nuk e për mu, a thumë janë për dresë për ku. Dhe një zove gënë nga lumi, me buqet me zënë nga zumi, sërgjënosur, sakatosur, korruptuar e tarmatosur, që shpëtnin veshi për dit, të ju griken met për dit. Zjo për shonë nuk lojnë për thonë dhe shëzër nuk shojnë me nënë. Dhe mileti për mërzitët dhe partia dhe partitët, shtët partia për partia të shepor në rëndë severia, herë del sjofi, herë del dhia, që kërdisur, batërtisur, përpëllitur e zalisur, se përset kërset fortuna, fryhet vjosa, derë dhe buna, pritë e zëtë kur fryhet drini, mytën shkodra, leshe, ashtini, kur del mica, 30 mini. Voj, vatoni e voj mileti, ku e love, ku na meti, anë është detit i palor, anë është dritës i papor, a me detë ku ku për le, në qëtë të shkakër ku në vece, si tërmën të shkëndon muret, të knaset shpirti me erë shuret. Shpaja që e në fatohin burës, që kërë në burën jetë i mas murit, për më hapë pakam për dro, dhe në për ta kërgën nuk o, mu këthy në shpi me tonat hëll, e ma te për s'pa që s'pall. Për të kërë si s'pëndë në shteti, gjithkush dhe të mendojnë për veti, sot gjithë që mund është me pritë, kur në shpija nuk e dritë. Dhe në pijere, shikej honen, dhe në kruz godi kopinonen. Ti kujta shku tha me në qësërit, pa jam nonë për sëpë të morit. Shepa në tha me kruz tonë, që të të shë në kjone. Në për shpi, që të sitropi, s'kam që pa i thosh tërhesopi. Një kështë opi morë. Që pavajtoj për fund për shpres, zët në i ruj me në të kres. A dhe popull për nga rëtë sopri ka dhe sëlemet, që mas dimi dhe një dherë, që në nahë kanë në kënë dherë, anës dimi, anës tunës, pranë vatrës e pranë punës, erët në të bimë i dhesë, i shodhë dhimë me drita dhesë, dhe ma vonë do të thënë njëzia, kështu për të thonë dhe shpajlalia. Bilbili i kamës shqiptare dhe të treva së të kështë të dërjut e ardhën sënde Engas nga Tirana, Kanarina, Elisabeta Marku. Thank you.
Hey, this one.